vazhdon në rrjedhën e tij Prishtina International Theatre Festival. Në natën e dytë të këtij festivali u dha shfaqja nga Serbia me titull Nëse shikon gjatë në Humner. E bazuar në romanin me të njëjtin titull, shfaqja sjell në skenjë ngjarje të vërtetë që kishte ndodhur në Novi Pazar. Me regji të Zlatko Pakovic, kjo shfaqje vjen në qendër të vëmendjes një fakt teje të rëndësishëm, siç është jeta e dinjitetshme krahas të qenit i varfër. Pra, një problem lokal shndërrohet në fenomen global, ku trashëgimia ka përparësi ndaj drejtësisë, prona mbi të vërtetën, zotrimi mbi lirinë, statusi ekonomik i trashëguar bëhet fat, ndërsa të qenit pjesë e klasës së varfër bëhet mallkim. Ono što je specifično, imali ste prilike da vidite za ovu predstavu što je ona zaista. Kjo shfaqje te i kalon kohën dhe ky rrëfim mund të zhvendoset në çdo vend, në vendin ton, në Ballkan dhe mbase kudo tjetër. Këto janë situata me të cilat ne ballafaqohemi çdo ditë dhe besoj se secili nga ne njeh të paktën një nera të tillë, siç është personazhi kryesor dhe di se si është të jesh i varfër në këtë shoqëri, e cila është e padrejtë, ku fuqia është paraja. Performanca aktorëve në skenë është një pasqyrë shoqërisë dhe normave të saj, duke na bërë të ditur se zakonet dhe institucionet laike ekzistojnë, kryesisht e njerëzit që fshehin shpirtrat e tyre nga vetja. Pjesë e kësaj shfaqjeje janë aktorët Angela Maric, Lemana Binjosh, Sandra Milkovic, Rifat Rifatovic, Dušan Živanić, Haris Šećerović dhe Vahid Gjankovic. Ndërkohë, aktorët e shfaqjes u shprehen se u ndjen mirë para publikut kosovar. Më vjen keq që ekzistojnë bariera gjuhësore. Megjithëse kjo nuk e ndryshon lojën, sepse kur ndizen dritat, ne e shohim publiku në sy dhe atëherë kuptojmë nëse e kemi bërë punën mirë ose jo. Më vjen mirë që publiku tu e mori mesazhin e shfaqjes. Imamo ta paljenje svetala gde gledamo ljude u oči. Allah! Pa, bilo je prezanimljivo, trema je bila zaista... Për shkak të barrierave gjyqësore, kemi pasur dyshime nëse do të kuptohemi nga publiku, por qysh në fillim, e pam që në publik ishte njerëz që e kuptonin gjuhën tonë dhe edhe për neve ishte shumë më e lehtë. Për posledin dhe mlaqe generacije... Šta si nameravao da kažeš? Nisam nameravao da pričam. Neira, šta si uradila kad je Liso ušao? Što se tiče ove predstave kao predstave... Këtë shfaqje ne e duam shumë. E luajtu me shumë emocion sepse është temë që na përket të gjithve. Publiku sonte ishte i mrekullueshëm. Nuk e kemi besuar që do të jetë kështu duke qenë se e luajtu në gjuhën serbe. Por pavarësisht kësaj, ata na dha një energji të jashtëzakonshme. Večeras një divne publike koja nas i tako nosila i davala nam predivnu energiju. Hvala, da, lak, dragi, pomogni, sačuva pamet svakom. Ovo je... Yes. Da, pa zaista mi je zadovoljstvo i koliko čujem prvi put. Dëgjova që për herë të parë po jepet një shfaqje nga Serbia. Unë mendoj që arti nuk ka kufi, kombe e as besim, dhe kjo është një mënyrë e mirë që të afrohemi më shumë, të shoqërohemi dhe të shkëmbejmë ide tona. Prishtina International Theatre Festival do të zgjas deri me 4 dhjetor, deri sa të mërkurën para publikut do të jepet shfaqja nga Turqia me titull I Woke Up With No Voice.